Do të shkojmë në Durrës në këtë moment, do të shkojmë te gazetari ynë Leonida Musaj për të parë më nga afër se çfarë ndos në Durrës me situatën e COVID-19 dhe në veçantë në spitalin rajonal të Durrësit. Është një nga tre spitalet COVID në vend. Leo, të përshëndes. Sa është numri i pacientëve të shtruar në spitalin e Durrësit dhe si shihet reflektimi i rënjes totale të numrit të prekurve? Flasim për rastet ditore. Përshëndetje Juli, në spitalin e Durrësit, i cili është kthyer në spital COVID prej disa javësh tashmë, aktualisht marrin në shërbimin mjekësor 45 persona të shtruar me COVID-19. Tre prej të cilëve ndodhet në reanimacion, por jo të intubuar. Ka një frymarrje, le të themi, në spitalin COVID të Durrësit, për vetë faktin se edhe rastet të cilat referohen gjatë ditëve në vazhdim kanë qenë shumë të ulta në raport me disa javë më parë, kur kishim një bum rastesh, një numër shumë të lartë. Madje u pa e arsyeshme që të hapeshin edhe ambientet të tjera të cilat do të shërbenin për spital COVID këtu në qytetin e Durrësit. Por për fat mirë, numri i të infektuarve filloi të binte dita ditës dhe kemi mbritur pra në shifra normale, në shifra të përballueshme. Pra 45 persona sot gjenden në spitalin COVID në qytetin e Durrësit, nga i kapacitet prej afro 70 shtretër që ka ky pavion, pra pavioni infektiv, janë 25 shtretër në dispozicion tashmë dhe të lirë për të gjithë ata që do të kenë nevojë për të marrë ndihmën mjekësore në spitalin COVID, si të shtruar me COVID-19, ndërkohë që edhe në urgjencën e spitalit të Durrësit ka një numër vërtet të ulët të personave të cilët paraqiten me simptoma të COVID-it. Ata më pas kryejnë skanerin aty dhe kryejnë edhe tamponin, pas përgjigjes në varësi edhe të shkallës së sëmundjes, merret parasysh edhe fakti nëse kërkohet, pacienti kërkon oksigjen, ai do të shtrohet në spital, ndërkohë më pas nëse nuk është i nevojshëm oksigjeni dhe shkalla e sëmundjes është më e lehtë, ata dërgohen në shtëpi, atje ku mbanen monitorim nga ana e mjekëve të familjes apo edhe nga ana e vet familjarëve. Shihet ditë-ditë si ka një ulje për fat mirë të numrit të personave të cilët konfirmohen me COVID-19. Përgjatë ditës së djeshme në Durrës ka patur vetëm 6 persona të konfirmuar me COVID, por për fat keq kemi 2 humbje jetësh, janë 2 persona të cilët nuk kanë mundur ta fitojnë betejën me COVID-in. Pra, në 6 persona, 2 prej të cilëve kanë ndëruar jetë. Ndërkohë që përsa i përket situatës në qytetin e Durrësit, shoh që ka një lishmëri tek të gjithë personat të cilët dalin tashmë dhe qarkullojnë rrugëve të qytetit bregdetar, pa marrë parasysh edhe fakti që po kryhet edhe po zhvillohet fushata elektorale për zgjedhjet parlamentare të datës 25 prill. Këto dy faktore, le të themi, nuk janë shumë pozitiv në situatën në të cilën ndodhemi, pasi ka grumbullime njerëzish, po edhe njerëzit janë deri diku edhe më të lirshëm edhe ata që qarkullojnë në qytet, duke mos respektuar ashtu si duhet edhe masat e COVID-19-s, dhe mund të reflektojë negativisht në ditët në vazhdim. Por gjithsesi, jemi në një situatë krejtësisht normale, Juli, dhe ka një, le të themi, një normalitet përsa i përket pandemisë në qytetin e Durrësit. Sa i takon vaksinimit, Leo? Si vazhdon procesi i vaksinimit? A ka kategori të reja që janë përfshirë tashmë në të? Në fakt, procesi vaksinimit vazhdon me ritme normale, me ritme të kënaqshme deri në këto momente, po vazhdojnë dozat e para dhe dozat e dyta të katat që kanë marrë dozën e parë të Pfizerit, por gjatë ditës së djeshme ka nisur edhe administrata e autoritetit portual të Durrësit për të marrë dozën e parë të vaksinës. Është një numër i lartë në këtë administratë që pritet që të vaksinohen, pasi është një ndër pikat kyçe të qytetit të Durrësit, duke marrë parasysh faktin që jemi në një pikë kufitare dhe ka hyrje dalje dhe kemi komunikim jo vetëm me Italinë, por porti Durrësit është një pikë tranzite edhe për vendet e tjera të Ballkanit, siç është Kosova apo siç është edhe Malezia, Maqedonia apo edhe Serbia. Pra është një pikë kyçe kjo dhe ishte domosdoshme vaksinimi i administratës apo edhe i vetë personelit të kufirit.
Faleminderit Leo, falenderoj atër, faleminderit edhe për këtë raportim sa i takon situatës COVID-19 në Durrës, procesit vaksinimit, po ashtu